Edhe Dj Vicky ironizon kesh këngën e Ana Lleshit. Siç duket, artistëve që merren realisht me muzikë nuk ju deli nati me faktin që figura pa asnjë lloj lidhje me artin bëhen pjesë e industrisë dhe e shesin veten si të talentuar. Po ashtu. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. DJ Vicky ka ironizuar anën që është shprehur gjatë një interviste se producenti i saj i ka pohuar se ka talent në muzikë. Në vend të gjykojmë, do të ishte mirë të fillojmë të kemi më shumë besim në vete. Bravo, shkruan DJ Vicky. Thank you.